prochaine d'été, j'ai mis des langues de mathématiques, classe adulte, thème vajdim, est copotimi në qifte i gjithë numrave deri në 20. Numrat deri në 20, për para jush, janë pikërish këto numra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Çfarë mund themi për këto numra? Themi disa fakte bashkë. Brenda këtyre, disa janë numra çift, disa janë numra tek. Tjetër fakt. Brenda këtij grupi numrash, disa prej tyre kanë dy shifra, pra janë dy shifror. Disa të tjera kanë një shifër, pra themi se janë një shifror. Fillojmë. Këtu kemi coptimin e numrave. Numri 1 nuk është vendosur fëmi, sepse s'ka çfarë t'i coptojmë. Po fillojmë me numrin 2. Numri 2 mund të ndahet në dy çifte, shumë e të cilave i jep pikërisht këtë numër. Çifti i parë është 1 plus 1 e barabart me 2, dhe çifti i dytë 0 plus 2. Edhe pse 0 është numër pa vlerë, ai është tek vargu i numrave fëmi, natyror. Fillojmë numrin 3, lexojmë çiftet, shuma e të cilave jep numrin 3. Vazhdojmë. 1 plus 2, 3. 2 plus 1, 3. 0 plus 3, 3. Kalojmë tek numri 4, lexojmë çiftet e numrave, shuma e të cilave është 4. Fillojmë me radhë. 1 plus 3, 4, 2 plus 2, 4, 3 plus 1, 4, dhe 0 plus 4, 4. Fëmi, do ndaloj pak të kjo qift numra shkëtu. 2 plus 2, qëfar mund të themi? Janë dy numra të njëjtë. Ndryshe si mund të shprehemi? 2 fishi i numri 2 është 4. 2 fish do të thotë, ati numrit i shtojmë edhe njëherë vetë veten. Ja pra, dyshit i kemi shtuar edhe njëherë vetë veten. Në këtë rast kemi dy fishin e numrit 2. Vazhdojmë me të tjerë numra. Numri 5, numri 6 dhe numri 7. I shohim a pasapi, çiftet e numrave shumaj të cilave jep 5. Janë 1 plus 4, 2 plus 3, 3 plus 2, 2 plus 1, 4 plus 1, 2 plus 1, ndjes fëmi, është gabim. Këtu, 3 plus 2, 4 plus 1, 0 plus 5. Këto janë çiftet e numrave të cilat, shumaj të cilave na jep, vlerën 5. Qëfar mund themi për numrin 5? Është numër një shifror dhe numër tek. Kalojmë tek numri 6, i lexojmë radhë çiftet e numrave që japin këtë shumë. 1 plus 5, 2 plus 4, 3 plus 3, 3 plus 3, 2 fishi 3-shit është 6, 4 plus 2, 5 plus 1 dhe 0 plus 6. Kalojmë tek numri 7, ja pra çiftet e numrave që na japin vlerën 7. I lexojmë me radhë, 1 plus 6, 2 plus 5, 3 plus 4, 4 plus 3, 5 plus 2 dhe 0 plus 7. Një numër tjetër, e kundërta e 1 plus 6 është 6 plus 1. Të gjitha këto japin vlerën 7. Çfarë mund të themi për numrin 7? Numri 7 është numër një shifror dhe tek. Është numër tek. Shohim numrin tjetër. Numri në vazhdim është 8. Numri 8. Themi disa fakte për numrin 8, fëmi, si fillim. Çfarë numër është? Çift. Është më i vogël se numri 10. Numri 8 është më i madh se numri 6. Por më i vogël se numri 20, sepse jemi brenda grupit të numrave deri në 20.
Tjetër, 2 fish i numrit 4 është 8, pra 4 plus 4 bëjnë 8. Numri 8 ndodhet ndërmjet numrit 7 dhe numrit 9. Pra, numri 9 është 1 më i madh, është pasardhës. Numri 7 është 1 më i vogël se numri 8, është paraardhës, ndodhet para tij. Vazhdojmë. Do lexojmë disa çifte, shuma e të cilave jep numrin 8. Pra thamë që numri 8 është një shifror. Hajde lexojmë këto çifte. 1 plus 7 bëjnë 8, 2 plus 6, 3 plus 5, 4 plus 4. Tani, e kundërta e këtyre çifteve na jep përsëri numrin 8. Jemi te veprimi mbledhjes, fëmijë, është ajo vetia. Po t'ju ndroj më vëndet mbledhorve, shuma do jetë për sëri e njëjtë. Lexojini vetë në vazhdimësi. Vazhdojmë tek numri 9. Shohim çiftet e numrave, shuma e cilave është 9. Këtu. 1 plus 8, 2 plus 7, 3 plus 6, 4 plus 5. Tani do vim në të kundërtën, pra do t'i lexojmë më mbrapsht këto çifte numrash. 4 plus 5, thash, 5 plus 4, e kundërta, ju ndorojmë vendet mbledhorve. 6 plus 3, 7 plus 2, 8 plus 1, mund të themi dhe 0 plus 8. Pra këto ishin të gjitha çiftet, shuma e të cilave është 9. Çfarë mund të themi për numrin 9, fëmijë? Është numër një shifror. Është numri më i madh një shifror. Fill pas 9-s, kush vjen? Vjen numri 10. Numri 10, pikërisht e numri 10, fillojnë në numra 2 shifror. Atëre, nëse numri 1 është më i vogël i numër një shifror, numri 9 është numri më i madh një shifror. Kalojmë te numri 10. Numri i parë ose më i vogël i numrave 2 shifror, pikërisht e numri 10 fillojnë numrat 2 shifror. Mund të themi diçka? Hajde të themi disa fakte për numrin 10. Pra thamë është më i vogël i 2 shifror tjetër. Sa i ka njëshet? Shifra e njësheve është 0. Të gjithë numrat që shifrën e njësheve e kanë 0, pra nuk kanë njëshe. Si e emërtojmë ndryshe? Janë numra me 10-shë të plota. Të gjitha ta numra që nuk kanë njëshe, pra shifra tek njëshet është 0, quhen numra me 10-shë të plota. Lexojmë çiftet e numrave shumaj të cilave është 10, fillojmë. 1 plus 9, 2 plus 8, 3 plus 7, 4 plus 6, 5 plus 5, pra 5-a, nëse 2 fishohet, na jep vlerën 10. 2 fish i 5-ës është 10. Vazhdojmë. 6 plus 4 e kundërta e këtyre çifteve të numrave, fëmi. 7 plus 3, 8 plus 2, 9 plus 1 dhe 10 plus 0. Kalojmë te numri 11. E kam paraqitur në një tabelë. Numri 11 është numër 2 shifror, i dyti në radhë, është numër tek. Pse themi tek? Sepse njëshet i ka një dhe njëshi është numër tek. Ja pra disa çifte. 1 plus 10, 2 plus 9, 3 plus 8, 4 plus 7, 5 plus 6. Tani do vim me të kundërtën. 6 plus 5, 7 plus 4, 8 plus 3, 9 plus 2, 10 plus 1 dhe 11 plus 0. Kalojmë tek numri pasardhës, 12-a, çiftet. Ne këtë numër mund të acoptojmë në këto çifte. Shuma të cilave do jetë 12, mos harojmë fëmijë. 1 plus 11, 2 plus 10, 3 plus 9, 4 plus 8, 5 plus 7, 6 plus 6, pra 6 është 2 fishi, ose 2 fishi 6-ës është 12. 2 6-ta na japin vlerën 12. Lexojmë të kundërtat e çifteve që tham pak më lart. 7 plus 5, 8 plus 4, 9 plus 3
10 plus 2 dhe 12, 11 plus 1 dhe 12 plus 0. Një tjetër tabel, numri 13, në të njëjtën mënyrë, hajde të lexojmë disa nga këto çifte. 1 plus 12 e barabart me 13, 2 plus 11, 3 plus 10, 4 plus 9, 5 plus 8, 6 plus 7. Tani do t'i kthejmë në të kundërt të gjitha këto çifte, pra do t'i lexojmë mbrapsht. Atëre, 6 plus 7 është e barabart me 7 plus 6, do t'i ndrojmë vendet mbledhorve. Shumat shohim që nuk ndryshon. 7 plus 6, 8 plus 5, 9 plus 4, 10 plus 3, 11 plus 2, 12 plus 1 dhe 13 plus 0. Një tabel tjetër me çiftet e numrave që japin shumën 14. 1 plus 13, 2 plus 12, 3 plus 11, 4 plus 10, 5 plus 9, 6 plus 8, 7 plus 7. Pra, 2 fishi 7-ës është 14, dhe të gjithë çiftet e numrave poshtë ju ndrojmë vendet mbledhorve dhe janë të njëjtë si çiftet e numrave që sa po lexuam. Shuma e tyre nuk ndryshon, është 14. Shohim të tjera çiftet e numrave që japin shumën 15. Pra kemi ndarë numrin 15 në 2. Në 2 grupe kemi krijuar një çift numrash. 1 plus 14, 2 plus 13, 3 plus 12, 4 plus 11, 5 plus 10, 6 plus 9, 7 plus 8, 8 plus 7, 9 plus 6, 10 plus 5. Nga ky moment, vazhdojmë. 10 plus 5, 11 plus, sa bëjmë 15? 11 plus 4, 12 plus 3, 13 plus 2, 14 plus 1 dhe 15 plus 0. Numri 16. Themi disa fakte për numrin 16, për para se të lexojmë çiftet që japin shumën 16. Çfarë është numri 16? Numër dyshifror. Çift apo tek, numër dyshifror, çift. Sepse një është etika 6 dhe 6-ta është numër çift. Hajde lexojmë çiftet e numrave që japin shumën 16. 1 plus 15, 2 plus 14, 3 plus 13, 4 plus 12, 5 plus 11, 6 plus 10, 7 plus 9, 8 plus 8. 2 fishi 8-ës është 16. Numrat në vazhdim fëmi janë e kundërta e çifteve që sa po lexuam. Ju ndrojmë vendet këtyre çifteve të numrave dhe do na japin shumën 16. Vazhdojmë me të tjera çifte numrash, por shuma e tyre do të jetë 17. Numri 17 është 1 fill pas numrit 16. Fill do të thotë është ngjitur pas numri 16, por është një më shumë. Mirë, lexojmë disa çifte. 1 plus 16, 2 plus 15, 3 plus 14, 4 plus 13, 5 plus 12, 6 plus 11, 7 plus 10, 8 plus 9, ose 9 plus 8. Shikojni kjo më poshtë, pra filluam t'ju ndrojmë krahët numrave brënda çiftit. Shuma nuk do ndryshoj, do jetë 17. Kalojmë në të tjera çifte numrash për numrin 18. Numri 18 është numër dyshifror, numër çift. Fillojmë. 1 plus 17 e barabart me 18, 2 plus 16, 3 plus 15, 4 plus 14, 5 plus 13, 6 plus 12, 7 plus 11, 8 plus 10, 9 plus 9, pra 2 fishi 9-ës është 18. Dhe çiftet në vazhdim fëmi janë
shiftet e kundërta që sa po lexuam pra ju ndrojmë vendet ë brenda numrave brenda këtyre çifteve. Festojmë me të tjera çifte shumaj të cilave është 19. 1 plus 18, 2 plus 17, 3 plus 16, 4 plus 15, 5 plus 14, 6 plus 13, 7 plus 12, 8 plus 11, 9 plus 10. Në këtë moment, fillojmë, ju ndrojmë vendet numrave brenda çiftit, pra nga 9 plus 10, e cila jep shumën 19, kalojmë në 10 plus 9, e barabart, 19. Dhe duke ju ndruar vendet të gjitha çifteve me radhë, arrijmë deri tek 18 plus 1 dhe e fundit 19 plus 0. Kalojmë tek numri i fundit i grupit të numrave deri në 20. Është 20. Mund të themi disa fakte për numrin 20 fëmi? Fakti i parë është numër 2 shifrar. 20 është numër 2 shifrar. Fakti i dytë është numër çift. Njëshet i ka 0. Të gjithë numrat që njëshet i kanë 0 quhen numër çift. Tjetër, njëshet janë 0. Çfarë kemi thënë për këto numra? Janë numra me dhjetëshe të plota, pra 20 është numër me dhjetëshe të plota. Lexojmë çiftet e numrave disa prej tyre. 1 plus 19, 2 plus 18, 3 plus 17, 4 plus 16, 5 plus 15, 6 plus 14, 7 plus 13, 8 plus 12, 9 plus 11 dhe 10 plus 10. Dy fishi i numrit 10 është 20. Në vazhdimësi, çiftet në vazhdimësi do jenë të kundërtat e këtyre që lexuam. Pra 11 plus 9, 12 plus 8, 13 plus 7 dhe kështu me radhë deri te 19 plus 1 dhe 20 plus 0. Pra fëmi, paraqitëm, të kjo temë mësimore, ndarjen ose bëm coptimin e numrave nga dyshi, në rastin tonë, sepse njëshi nuk mund të ndahet, është një. Deri te 20 në çifte shumaj të cilave do jepte atë numër. Ky ishte mësimi për sot, ju falenderoj që ishit pjesë me mua, shpresoj të kemi kaluar mirë, miru pafshim.